jemi përballur me zotin Gjonçaj me një intervistë që një gazetare kishte dëshirë që të kishte në emisionet e saj dhe pronunzimin e zotit Gjonçaj dhe timin. Dhe që atë ditë jemi që të dy në të njëjtat pozicione lidhur me këtë ngjarje pa e ditur se do të ndodhte apo jo kërkesa për dorëheqje. Ka që një komend i bërë që në atë kohë. Megjithatë, e sjell këtë si qëndrim i pa diskutueshëm qoftë i zotit Gjonçaj, qoftë i timi, edhe ai ka mendimin e tij për problemin. Kolegu në rasti dakor tan me tuzin të fjalës tij që ne kemi pasur dhe komunikime me publikun për këtë gjë, patjetër se do të ishim para këtij rasti, dhe ky ka qenë qëndrimi që më mbaj sot. E kam mbajtur para se të vinim në këtë rast. Dhe ky ka qenë qëndrimi që kam për isë vërtetë se zoti Kosovrasti sipas linjës së tij dhe qëndrimit të tij.